a do t'i kaloj Basha gabimet, sidomos që ka bërë në të kaluarën, gabimet që lidhen me fillimin e betejave tërheqen. Qasja që ka patur ndaj atyre që i ka marrë nga jashtë partisë dhe më pas nuk i ka promovuar. A do mundet që t'jetë një lider i cili shkon deri në fund marrëveshjeve, i shkon deri në fund edhe fjalës së dhënë. Unë besoj që Basha sfidën e ka me Bashën fillimisht, pastaj është një sfidë që shkon përtej Partisë Demokratike, që shkon me Ramën e që shkon me Zgjedhjet 2025. Shiko, në momentin por që... duhet të te kaloj vetveten, shumë e vështirë kjo pjesë. Në momentin që Basha dha dorëheqjen pas 6 marsit, në fakt një pjesë e mirë e analizave ishin që le të themi e konsideronin Bashën si një figurë tashmë të djegur. Jo plotësisht për fajin e tij, por natyrisht i dëmtuar në maksimum si figurë politike për të qenë prapë një lider i Partisë Demokratike edhe për shkak të sulmit të ashpër që i kishte bërë tashmë Sali Berisha, njeriu i cili e krijoi dhe e mbështeti zotin Basha. Pra, kjo ka qenë përshtypja e njerëzve. Rikthimi i Bashës tani i vjen me të gjitha këto plagë që i ka pasur gjatë asaj periude. Po thuaj i ka shëruar këto plagë zoti Basha brenda këtij viti? Këtë po them. Këto nuk janë plagë të shëruara, por e ka vetë në dorë zoti Basha të jetë mjeku i vetvetes. Tani e ka në dorë që të tregojë që në momentin që ka qenë me zotin Berisha atje, nuk ka qenë i lirë që të bënte një parti demokratike siç duhet ta bënte dhe në fund fitonte edhe zgjedhjet parlamentare dhe të ishte kryeministër. Por, pavarësisht të gjitha këtyre, ligjërisht nuk janë ndalon asë një rikëthimin. Jo, ligjërisht, naturisht nuk janë ndalon asë një rikëthimin, po pyetja është... Pra, tani është momenti të vërtetës, mendoj. A bëhet Partia Demokratike nuse nga e para me që ishte me një dhëndër si Basha? Ky është, jo, është për mendimin tim, po e heqim zotin Basha nga ekuacioni. E heqim për një moment. Nuk ka një aktor tjetër të fort... Dy vite ishte e lirë stori askush. Pikërisht, nuk ka një aktor të fort brënda i cili ta rivalizoj. Pse se rivalizoj zoti Bardhi? Pse se rivalizoj zoti Koreshi? Kjo puna aktorve të fort është pak e dyshim, sepse edhe zoti Berisha këtë thot. Le të dalin të më mundi në garë edhe i ki u thot. Jo, pa diskutimi... Puna arë se nuk më mund njëri, mua më duan në PD, thot, a i dhe unë rria. Diskutimi është... Tani, kjo puna aktorve është kur nuk ka hapësirë për të bërë garë, ka një... Aktorët nuk kanë vlerë. Zoti Berisha ka një ngërsh dhe ka një pengesë të jashtëzakonshme që ne e harrojmë her pas here, por që është aty. Janë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tjetër gjë, është një blokim pa ish problemi kryesor që ka. Jo, tjetër gjë, dhe mos harrojmë një gjë. Arbër, po flasim për një gardë të brendshme duke eliminuar të gjithë kontekstin se cilat janë prot dhe kundrat. Vjen nga jashtë brenda të problemit. Po flasim për këtë gjë. Zoti Berisha, pavarësisht se ka këtë, domthonë faul të dhënë të jashtëzakonshëm që nuk e bën më, ka kuq pra. Ai prap vazhdon rrim fush. Dhe ka akoma tifoz që e duan aty në fush. Mm. Dhe ai thot, për sa kohë këta mduan, unë do vazhdoj të rri. Po nuk është puna është tani zoti Basha është në këtë lloj, don ai s'ka faul, nuk ka karton, madje i thon vishe fanellën dhe hyr në loj. Po a ka tifoz apo s'ka nga mbrapa? Diskutimi është mbetet për të parë nga ai vet. Unë dua të shikoj para, dua të shikoj platformën politike tani se si do kthehet. Pra kush është tezat, se do jenë tezat e rikthimit? Sepse shikoj... I ka edhur e, tezat i ka edhur. Janë tezat vjetra, nuk ka si tez të reati. Nuk është rikëthim. Unë shikoj që të zoti Bashat me problem është... Që janë takime... Mund ta marrë pozicionin tënë për një sekund, jam shumë kurios... Të mbyllura, janë takime të mbyllura... E kërkoj fjallë, e kërkoj për njerë. Tani unë mendoj që është momenti të vërtetës. Pra tani zoti Basha o tregon që mund ta bëjë atë parti dhe që e meriton postin e kryetarit, o për ndryshe duhet t'i iki dhe t'i hapi rrugë Partisë Demokratike që të ringrihet ose të shkrihet fare, pse jo? Ilaçi, një fjali, ilaçi që po përdor, se e shtruat si pyetje, ilaçi që po përdor është humbja e Berishës.